Si! Hej! Unë jam Edi dhe sot jemi te dentisti. Që nga në disa vënd! Atëherë, pikë së pari, le ta bëjmë një ngjizem, ta bëjmë një fotografem që ta shohim gjendjen e gjithë dëndve, pas taj vazhdojmë tutje. Am dhen? Jo, as pak. Yes! Ok. Bëhu gati. Normalisht, dhëmbët fillojnë të dalin që nga mosha 6 muajshe. Në rast se nga kjo mosh nuk dalin dhëmbët, atëherë prindi duhet të klajmërohet tek dentisti në qoftë se ka vonesë të daljes së dhëmbëve. Atë që duhet fillimisht ta përmendim është që duhet të bëhen lëvizje rrethore dhe jo lëvizje të vrashta në këtë formë. Kjo do me thënë nuk duhet të bëhet. Kështu? Jo. Sa vukur. Sa mirë. Të gjithë dhëmbët e mi? Po, dhëmbët e tu. Nga.